për këtë lëvizjen e pedagogëve për ndryshimin e ligjit. Ligji, pse? Sepse për mua ligji s'ka pikë rëndësie në këtë mes. Pse s'ka? Se ka pedagog të nderuar. Jo, jo, absolut, po ne diskutojmë hapur me të tjerë që mendojnë që është problem ligji. Bravo, qoftë, dakord. Okay. Nuk ka, unë kam mendimin tim, ta ballafaqojmë. Ti nderuar jam dhënë, kështu që ideja është e tillë. Patjetër. Çështja është e ligjit, që çdo ligj që ka qenë këtu nuk ka qenë asnjëherë problem. Pse ligji që ka qenë para këtij ka qenë më i keq? Shumë i mirë ishte ai. Bënte punë? Jo. Ky që erdhi tani. Ore, të besohet ty dhe i besohet çdo njeri që na ndjek sot ne, që ndryshimi i këtij ligji në punën tonë si pedagog s'ka ndryshuar kokër gjë. Ne po të njëjtën bënim para këtij ligji, po të njëjtën punë bëjmë sot. Po mëmo, kjo mund të jetë problemi juaj. Një sekond. Ne themi shkumsa, një sekond. Një sekond. Ku do dal pra? Do dal. Është ligj i mirë ky që kemi, se po edhe ai tjetri i mirë ishte më, edhe ky i mirë është më. Ky është. Po varet kush e implementon, varet çfarë do implementosh. Nuk është çështje ligje, më ne kemi punë bordeve, si e shikoni ju? Këtë shqetësimin që ngriti zonja. Punë bordeve, unë nuk e shikoj fare, s'më intereson. Po jo, po duhet të intereson se pjesë ka autonominë universitetike. Po mua më intereson universiteti, nuk më intereson bordi. Unë bordi ka një problem të madh. Nuk ka kush karkohet e kush emërohet. Domethënë kush vota jarën aty. Ka një problem. Çfarë për ISI mban ai që është aty? Kolegu i zotëris në një emision tjetër nxori një letër që thoshte bordi Universitetit Elbasanit i japnin shumë për shumë vetes tyre nga 350.000 lekë për çefin e tyre. Po. E ka nxjerrë tek këtu. Që nga koha që ka qenë atë deri tani që jemi ne sot, ka ndryshuar gjë me ata që i paguani vetes 350.000 lekë? Asgjë. Me këta që janë në bord, kush e di çka kanë bëj? Ka hyrë njëri ti auditoj? Jo. Se s'ka organ që ti mbikëqyrë, s'ka organ që ti kontrolloj bordin, pra pikëri senati zgjep nuk ka pra sipas ligjit. S'ka organ, po nuk e kontrollon bordin senati. Po pedagog. Jo, sa janë të informuar mbi ligjin? Nuk do ta shërojë. Nuk është çështje ligji, më nuk mund të bëj ligj, edhe me ligjin bëj. Kush kontrollon ju, zoti? Nuk është edhe me ligjin bëj para. Kontrollon bordin. Po lutem ta mbaroj. Pse me ligjin para? Nuk është bërë njëta gjë? Hangrën, Muçua ka pirë, Ruçua, universiteti këtu ku jemi sot. Dhe unë me kolegin tim aty diskutojmë, kemi letra, s'kemi letra. Po, çfarë do të mos e zihet kush me këtë? Lutem se ka një gjë është e rëndësishme kjo, që ju duhet të jeni të informuar për ligjin. A jeni të informuar për ligjin? Po jam aq i informuar, se shikohet më të fortë në këtë ligj. Më të fortë në këtë, se kur bën ligjin këta. Se këtu ka një kërkesë në raport me bordet, edhe të studentëve duam dhe ne të jemi pjesë e bordeve thonë ata. Dhe Rama u ka dhënë këtë mundësi. Atëherë ka bërë gabim që u ka dhënë. Rama është tani në pozicion e falimentit dhe ka bërë gabim që ka dhënë, sepse një student tani të jemi qytetar deri në fund nuk mund të jetë pjesë e një bordi sepse i mungon kualifikimi. Bordi është një organ vendimarrës që ka nevojë që ti të kesh një 4-5 kualifikime bazë, të kesh një eksperiencë shoqërore se po merr vendime për të ardhmen në universitet, nuk po merr vendime për kafën që ke përballë ekonomikun. Dhe ky është çfarë që e papar. Edhe Rama se ka dhënë de facto, de jure ka dhënë sa për të kaluar. Jo, dëgjoj se ka thënë ata të djegim. Rama për bordet e administrimit. Sinkrona e radhës, Rama për bordet dhe menjëherë me debatin se është një nga temat që ka prekur dhe ndjeshmërinë e pedagogëve dhe profesorëve. Le ta ndjekim. Faktikisht, të gjithë antarët ekzistues të bordeve janë de facto të shkarkuar. De jure do të qëndrojnë në atë pozicion deri në zëvendësim, sepse mund të ketë emergjenca vendimmarrëse. Dhe një prej anëtarëve përfaqësues të qeverisë do të vi si propozim nga studentët. Ja, ky është studentët, jo student. Pikrisht pra, po kjo është vendimarrja e studentëve, atë që nukon ata. A quhet e zauruar kjo pikë ka qenë nga aty që the ti? Po një pyetje kam unë. Po, si je dakord me këtë vendimarrje të Ramës? Po nuk bën me çelës magjik gjërat. Ore një proces se si do zgjidhet ky zotëri ose kjo zojë nderuar. Do ket? Këtë më ka vendosur. Do ket s'ka, si ta përzihet, do ta përzihet me votë. Jo, këto sot pikrisht të ka marrë ky